Kanë pritur gjatë natës në fshatin Akërni të Vlorës kamionët me materialet e para për nisje në punimeve për ndërtimin aeroportit në ndërkomtar të Vlorës. Kamionët me targa Kosove kanë qenë ngërkuar me kontenjerë të cilët janë parkuar në fushën ku do të nisje punimet. Kamionët me materialet për ndërtimin aeroportit janë pritur nga banorët me bori e makinash si shenjë gëzimi për nga kupritet të nisje punimet për ndërtimin aeroportit në në këtë qytet. Kryeministri Dirama pak ditë më parë paralajmëroi se punimet do të nisin shumë shpejt dhe tha se do, do të jetë një aeroport i cili do të cilë vlerë të shtuar për vendin, si dhe do të ketë kapacitet e fluturime është transo që Për pak më në fund pas një kalvari të vërtet ne do të bëjmë të njëtë një, të një të si sot, duke një ditur kanë në aeroporti drejt vlorës, do të jetë një aeroport në dërkomtar, do të jetë një aeroporti cili do të cilë vlerë të shtuar, si një aeroporti një kategorie të lartë, ndërë më të lartë atë si pas standarteve europiane, që do të ofroj fluturime kudo dhe kapacitet fluturime shtransoqanike dhe shërbimet të cilat e ndesot nuk i ka aviacioni civil shqiptar, q që do t'jen të mundura dhe në aeroportin tjetër në Tereza, një port për jaktet që përsërish një tjetër motor për ekonomin e vendit, këtu janë të gjitha fabrika buke që sielin halka të reja të zingjirit të vlerës, Sarama, më njësit prillu në shkruar dhe kontrata me kompanin fituese për ndërtimin aeroportit të vlerës që pritet të ndërtohet brenda 4 viteve të ardhshme dhe do tjeti tretja aeroport nërkomtar në vend, fitues për ndërtimin e ti u shpalë konsurcium kompanisht të themeluara në Zvicër ku pisa me madhe aksioneve 50% zotrojt në Mabetex, kompania biznesmenit dhe 28% nga Yuda Grup firma që po ndërton spitalin e fjerit me bazë në Ankara dhe 2% nga 2A Grup. Aeroporti vërës do tjetë dhe baza për flotën e avionve e i rëllbena, dërsa për herë të para ty do të ketë një zonë të veçantë për mbirëmbajtje e avionve, një shërbim i ri kërkuan nga kompanitë huaja, i cili do të përkëthet në të ardhurat dhe vende pune, shtesë për zonën.